Pensionist nga të gjitha visët e vendit, u të buën sot në protestën e tretë të madhe në shkup, duke kërkuar mirë kuptim nga kompetentët të retë kërkesave të tyre për pensione më të larta. Rritje linare e pensioneve për 5.000 denar dhe pension minimal për 8.000 denar ishin dy kërkesat kryesore nga proteste e sotme. Marshi i protestës nisi para ambasadës së shteteve të bashkuarat Amerikës, kurse përfundoj para ndërtesës së qeverisë. Pensionistët thonë se edhe pas 3 muajve të protestave, ende nuk ka një përgjigje nga qeveria dhe Ministria për Punë dhe Politikë Sociale rreth kërkesave të tyre. Nëse përmbushën dy kërkesat e para për rritje lineare dhe pensionin minimal, do të ndalen protestat, por nëse nuk kemi mirë kuptim nga autoritetet, do të vazhdojmë më radikalisht. Protesta e tretë është pa probleme, por do takohemi me trupin koordinativ nga të gjitha qytetet dhe do të merremi vesh se si do të veprojmë atje. Ta Dragan Okrinovski nga Këshilli iniciativë. Ugrinovski ka deklaruar se si ka ngërkuar takime me Kryeministrin Dimitar Kovacevski dhe Presidentin Stevo Pendarovski, por nga atje nuk kanë marrë përgjigje për takim potencial. Pas protestës së madhe të organizuar më 14 gusht në Shkup, Ministria për Punë dhe Politikë Sociale Jovanka Katrinchevska vlerësoi se protestat e pensionistëve nuk janë spontane dhe me vetë organizim, por se pas tyre qëndron dhëmëro DPMN opozitare.